Atëherë njerëz, si që kam thënë gjithmonë, qasë njerëz që kam përmend, i kishit fiksim që të vinte Meritoni tek unë, dhe unë e bëra realitet një gjë që ishte shumë e vështirë se dihet që ky është personazh tepër i kërkuar. I kanë kërkuar në të gjitha intervistat dhe ky intervistën e parë e bën me mua, intervista e parë kuptohet mbas pushimeve. E bën me mua. Dhe ja do, ku e di unë të zgjidhen ca situata. Do shojmë. Meriton. Është knatësi që jam të ti në podcast, edhe vërteta është që unë e gaz kum fillu me i përtu intervistat edhe pjesën në daljeve televizive, sepse u bo shumë kohë, ka 13 vite që jam pjesë e kamerave, edhe pjesë e emisioneve të ndryshme, po ashtu duke e përfshi dhe punën të cilën e bëj edhe unë vetë si Meriton. Po edhe me thonë ty jo, në s'kom qare partë. Ja, puna është se ti më thush jo, po s'le unë. Unë mu i me thonë jo, po prapë është po. Jo vetëm për podcast, po për çka do në kozën. Ka shumë njerëz që më kanë shkruajtur, sinqerisht. Edhe është e vërtetë që është ekskluzive prej lajmeve që ishin jo arrestu, jo u liru, jo pse ndodhi, jo çka ndodhi, pastaj është ekskluzive edhe prej kohës kur bëri bujt madhe edhe performanca e emisionit, e po ashtu edhe sezonën që e pata suksesshme në Top Channel, edhe realisht është ekskluzive, si më dalë mo, ka kohë. Ne kemi qenë kontakt non-stop të dy, edhe në momentet që Meritoni nuk ishte në Kosovë, po ndërkohë unë mora lajmin dhe u kontaktova dhe ishim gjithmonë të asaj ide se më sqaroi si ishte problemi që ishte fare i thjesht. Edhe e kishim lënë që mbasi të mbaronte kjo gjë siç ishte një fluks sapuni. Ne ta diskutonim bashkë këtu në një podcast duke qeshur të dy, sepse unë dhe Meritoni na jena shok shumë të mirë, edhe pse kemi diferencë në po, është më i gjenerat, është jam pak më i madh se Gazi. Unë e kam një respekt shumë të madh për ty, të kam shpirt edhe ti e din këto personalisht, po ashtu raportin të cilin e kemi bashk me ato ajgaret e tona. Sakt. Me ato muhabetet e tona. Jetë e funit, ma. Dëgjo. Makelon, a në qa problemi, o gaz. Ja. Që ti mu makelon një loj nofka nëse mujna me qujt, edhe nuk ka ma birnone që ma largon. Po s'ka shanse. Makelon Kazanova dhe ke vazhdu prej që ju më da. Ta kam vë në emri Kazanova në telefon. Me kom po do me kriju lidhe, po do ti e Kazanova, sepse kështu ka thonë Gazi. E ashtu e kështu dhe... Po s'ka, se po e thash po me fjallë. spjego që të qenurit Kazanova është një personazh i cili është i dashtun dhe i afrushëm. Jo Don Juani, Don Juani është i dhënshëm, është... Që t'ja spjegoj dynjas, është kështu. Don Juani si the, donte t'i nxirrte sa më keq gjinin femërore, ndërsa Kazanova, që je ti, i dashuronte të gjitha. Ky ishte problemi. S'ka gjë kështu. Është njerëz. Ma ke gjithë zonën e zi. Ma ke lon Kazanova, s'ka gjë largon mo. Jo, s'ka si ta dërgosh, po s'është keq Kazanova. Jo, mirë është me kon Kazanova. S'vjen keq. Kazanova është mirë, sepse ti i dashuron femrat, ndërsa ai Don Juani i persekutonte. Sepse Don Juani ishte prift spanjoll dhe tregonte që sa të dobta janë femrat, ndërsa Don Juani është i dhënshëm, Kazanova shkurt është i dashurum. Domethënë ai ishte viktim. Po ti mul Novkën Magelon tash. Po tani shiko. Po në çka u bazove o Gazi Magelon kët? Po shiko, duke pa që ti për shembull si natyrë je shumë e dashur. Unë edhe vetë kam ndjerë këtë dashurinë tënde. Dhe imagjino them, ka një femër që mund të t'i rezistoj Kazanovës edhe kështu. Ose kur ishim në Big njerëz, në ditët e para, sa ty e kam vënë emrin,
Ishin gjithë vajzat e shikoja që është ai bukur skeçi po. Është Po plakun. ky i bukur. Unë më i bukur se ky, e ke parasysh ne jemi. Si normal. Tani No. kemi bisedu bashkë, kështu sepse jemi konsultuar shpesh për shumë gjëra. E vërtet. Edhe më pëlqen ideja që ta dini njerëz, Meritoni po investon fort në këto apartamentet në Kosovë, Po në Airbnb dhe ka bërë ca apartamente shumë të bukura. Është diçka gaz që unë e kom po qysh në fillimet e mia investime në biznese pasive, sepse unë gjatë gjithë kohës jam lëvizje sipër me sidomos në kohën që e kom sezonën dhe pjesën kur kom takime dhe nuk mundem me qenë aktiv me një biznes i cili duhet me qenë prezent non-stop. Për shembull me naj lokal ose me naj restorant ose sepse do është një për kushtu ti 100% kohës tonë për me nxjerr më të mirën për klientat të cilët të vinë. Edhe duke diskutuar me Rinorin, vllahun tim, se çfarë kemi më shumë interes për me investu edhe me pa që është më e përshtatshme për ne, e kemi pa që është e rëndësishme me investu në diçka që ne kemi kohë dhe mujna me menaxhu mënyrën e duhur. Janë dy arsye, e para që veç sa e thash dhe e dyta për shkak se unë kam mirësi shumë të madhe dhe shokët e mi vinë në Prishtinë shumicën e kohës. Dhe shpesh herë kanë ardhur pa paralajmërime dhe unë s'ku mujt me i vendos Në shtëpi është shumë vështirë. në hotel ose në një shtëpi ose ku do qoftë, sepse ti s'ke kon i gatshëm dhe s'ke përgati dhe janë kanë qenë të rezervume. Tani ke syrin e hap, si do Dhe që duke u bazun këto dhe udhëtimet e mia që kam qenë dhe në Amerikë dhe vende të tjera, e kom pa që këto janë diçka që ja vlen, sidomos për ne cilët kemi shoqëni dhe kemi fuqit marketingut. Po në çfarë do lloj forme që është, unë e du biznesin e palojshëm, patundshmërinë edhe e shoh diçka të cilën e kom bo dhe vazhdoj me bo prap. Që të dalin investimet që mos të hajnë energji. Ti për shumë, si mendon për këto energjitë inovative që janë tani? Janë shumë interesante, po bazona vesh të pjesa ku po merrem unë me biznesin tim. Nëse ka të bëjmë me solar, për ngrohur edhe ujin edhe panelat. Jo vetëm atë, edhe energji elektrike. Po, shumë interesante. Po kemi e-Vision. Janë të përshtatshëm. E-Vision është dhe në Kosovë. Kështu që është goxha fuqishëm dhe i jep jetë një familje, sepse ti mund të vesh drita pa fund, sepse është e-Vision the best. Kështu i them unë tjetër. Sheve gaz, unë ta thash, unë jam duke i pritur shumë të qenurit media. Kuptova. Goditesh non-stop me portale, goditesh non-stop me paragjykime, goditesh non-stop me gjithçka dhe u bë shumë kohë dhe shumë vite që për çdo vit ose çdo 6 muaj goditna me mënyra të ndryshme ndaj meje dhe në forma të ndryshme. Privatësisë ki as pak. Duke kalu mosha, kom dash me pëlqy ma shumë këtë pjesën e privatësisë. Për shembull, kur kam qenë 22 vjet, 20 vjet, ti edhe pse ke pas vëmendje, ty nuk të ka pengu, se prej një vëmendje ke qenë shumë i qatë shumë me bo diçka. Në çfarë do lloj mënyre që ti. Ajo moshe do vëmendje. Po, e do vëmendjen, edhe ke qenë në allegro, ke qenë hiperaktivitetin tënd, testosteronin kulm, dhe patjetër që të ka pëlqyer. Ndërsa tani jam ma shumë low key, kom qef jetën me pas ma shumë privata dhe dal nga dal menoj me u tërhek prej televizionit. Besoj se testosteronit të ndryshon dhe ja. Ti i poshtë. Edhe kum dal nga dal, patjetër, mendoj që me u tërhek prej të qenurit pjesë e mediav, dhe kjo është arsyeja pse kum shtrip dhe në pjesë të muzikës rën, e po ashtu edhe në pjesën e patundshmërisë kështu me radhë. Këto janë arsyet e mia. Më le pa fjalë. Edhe kur je serios prap je lezet.
Edhe unë. Edhe atëherë, desha, besoj se njerëzit kanë shumë interes të dinë çfarë ishte kjo ngatresa që të ndodhi. Ishte një keq kuptim i vogël, e cili është rregullu, ishte diçka që kaloi jo për më bo aq e madhe në media, po ishte diçka që e sqarova lehtë, shpejt Me mirë kuptim. dhe me mirë kuptim e gjithçka. Është diçka cilën patjetër nuk do doja asnjëri prej nesh të ketë probleme, të ndodhi dhe të ketë diçka që përfshihet me lajme të tilla, sepse nuk është në të mirën askujt. Po, unë mendoj që gabojnë diçka, Në vërtet. se duan me kriju lajm sa më shumë lajm negativ. Por që Kjo është. Shive, është edhe një temë tjetër diskutimi nga që se serios fare dhe kur po më kthen mu. Që duhet me pas parasysh të qenurit fytyrë publike të shohësh goditësh, sulmohesh. Edhe njerëz sigur e kanë kuptuar për kështu. Po. Do të thënë nuk është se bën atë efektin që mund bënte dikur. Kështu që është diçka që kaloi dhe jemi okay. Ajo ka qenë dhe një gjë që ty të ka ndodhur që ka qenë një mbrojtje e familjes tënde, kështu që lajmet nuk kanë ditë ta kuptojnë, por egzagerojnë o gazlën mirë. Çdo djalë në shtëpinë e vet po i erdhi guri në shtëpi. Patjetër që do acarohet. Për të shtëpisë thojnë një fjalë urtë popullore, ha? S'kem ku shkojmë, kështu që. Kjo ka qenë. Kjo është ajo që kam përqyer gjithmonë tek ty, serioziteti jot për gjërat e rëndësishme. Patjetër. Ti je njëri që qesh bën humor gjithë, apo je shumë serioz për gjërat e rëndësishme? Jo, po ajo të dallon dhe të bën të pjekur, sepse kam pas dhe një gjë merak me ty. Ke qenë shumë i sakt në shpalljen e pavarësisë Kosovës, me minuta, me sekonda ti ke ditur. Po kam shumë qejf që ti të ma përshkruash dhe një herë si e përjetove atë moment. Unë kam qenë në atë kohë shumë i vogël, edhe ne jemi rritë në për familjet tona duke dorë gjithmonë pavarësinë dhe duke majtë. Familje që donte shumë. Po patjetër, sepse babi im ka qenë ndër të parët që e kam bajt plisin kokë, ka knu këngë patriotike me Sharkia dhe ka qenë pjesë të demonstrata në vitin 81. Dhe pastaj ka qenë edhe i ndjekur nga në atë kohë nga shteti i cili ka qenë dhe ka me dasht, pa dasht, ajo është largu prej Kosovë dhe ka shku në Gjermani, ku edhe unë kom lind. Për një turistinje, po. Po patjetër se tani ka qenë edhe pjesa që kanë përfundu ushtrin, disa me dëshirë, disa pa dëshirë, e kështu ka qenë. Po është një moment emocionus i cili na prek dhe na e kemi shumë të shejt atë ditë dhe jemi patjetër shumë të lumtur dhe natyrisht që nuk do ishte normale të gaboja ditën më të rëndësishme të shtetit tonë. Po është diçka cilën kemi përjetu dhe kemi momente të bukura. Kemi ato fotografit, kemi një album në shtëpi me fotografi, të cilat janë gjatë festës, më po mu krejti vogël, gjatë festës kur e kemi festu. Kemi prit krejt, ka qenë emocion. Kishe emocion kështu të madh, se ne na ndodhi që dita e pavarësisë ishim bashkë atje. Në atë kohë kur është shpallë pavarësia, na gjithë kemi qenë ul para ekranit duke e prit me sekonda e me minuta shpalljen e pavarësisë. E kështu me radhë patjetër. E di që kam qenë dhe unë aty? Jo, që pas në ditë. Dhe unë kam qenë. Po qarë ka qenë interesante. Ne ka qenë ditë shumë me shumë shi, borë, kështu, ka qenë shumë e ftohtë. Dhe ne vinim nga Tirana tani për ty në Kosovë dhe shifshim disa nga Kosovë të trëmbur se thonin mbasi shpallët pavarësia mund të sulmoj Serbi. Edhe mbaj mend dhe thoja që sido që tjetë, çdo që tjetë kjo është... Ne do jemi atë. Po, dhe unë kam qenë mund qëndër të asaj, kemi numru ato që ke numru dhe ti. Sekonda. Ato sekondat që... Të një borni ke qenë. Unë kam qenë ke Tirana. Tirana është mund qëndër fare, bar Tirana ka qenë. Okej. Dhe aty janë gjithë, njerëzit janë gjithë që janë, si thush,
në pritje, në ankth, pritje, duke u në shpall pavarësia. I kam fotot, edhe kam qenë me Kom një kam qenë me plise kështu, kemi edhe atë minutazhin që është më tha që i priste, domethënë të vinin sekondat edhe ta shpallte. Është një emocion i paharruar, sepse unë të kam thënë që kam origjinë vetë nga Kosova dhe duke pas origjinën time kur kam për herë të parë në Kosovë, e kam ndjerë atë. E kam ndjerë sa vatë në Kosovë? Unë kam nejtë rreth 3 vjet. 3 vjet. Po, 3 vjet se ne kemi ndërtu ca biznese i kemi me Kosovën me Prishtinën. Edhe kështu. Por që ta kam ndjerë ty kur ishim bashkë atje në Big Brother. Big Brother kena pas momente shumë të bukura bashkë, që ndoshta si janë dhënë. Që ndoshta edhe si janë dhënë. Problemi është që shpesh herë gaz mendojnë që ka qenë Big Brotheri ndoshta ma toksik që ka qenë. Po, shumë i fortë. Por patjetër se për shkak të peshës dhe personazheve që ishin brenda, ajo bo shumë i fortë dhe ishte shumë i vështirë për me deportu dhe me shku deri në atë pikë që kam qenë unë, sepse lojat ishin ndryshme, ishin njerëz që kishin jashtë bazë, kishin fan base edhe ishte probleme me shkatru dhe ti me deportu në një vend që ndoshta s'ka njoft ga mu, për shembull disë më ke njoft se ke pa emisionin. Jo, se kishe pa. Sa kam dalë, po, më kanë thënë ta, sa kam dalë. Jo, dhe ka qenë, por ndoshta me lidh me ato se kemi kalu momente shumë të bukura bashkë edhe shumë hajgare dhe kanë qenë diçka interesante. Është njëna më kujtohet kur ja ke pas boti Gracianos me një pyetje. Qa ishte? Obskuranti. që i kja se s'kuptoj e ti zvolove atë fjallë. A i ka qenë një moment interesant dhe këtheve edhe, e kuptove. A i ty menu, po jo se kuptove se zvolova vetë. Pas ta i ka qenë një moment tjetër shumë interesant që une isha ullë këdo edhe isha typi e ti ishe i pozicionum atje dhe e pon që u këthyn kamerat dhe ti ishe shumë aktiv në ato ditë të Big Brotherit, unë mbledhnim krejt me dëgju ty se e kupton ishe ai që dominojshe e ullë për bolte kush ka qenë pa ka rëndësi anisi prite i them fal rifillothe nga fillimi se s'kishim kamera. Edhe atë kemi gjanë. Tani ka qenë edhe momente tjera, momentet me loja që në biciklet. Ti me lojrat ke qenë më i forti. Përfundimisht, gjitha lojrat i ka fitu meritonit, se kishim edhe sportistin. Ja mora ato lojat, vrapimit, të kapjeve, kështu që Gjitha. Atë me qese... Qëndrushmëri e këto loja. Edhe kështu. Po ke qenë shumë i këndshëm me tonë. Ajo që unë... Pa të kujtohet gaz një moment interesant mësi në atë momentet. Qonë ty që jesh kath edhe i lexueshëm, edhe mbesim vetëm unë e ti të holli jashtë atja. Ku ishëm? Jashtë, apo? A ka qenë po jashtë. Në fillim. Edhe është unë e tepër inteligent, tepër çka thëm të lexueshëm, të respektojshin krejt, ishe ullë ti edhe. Ullon e vërte, ashtë gazët e porma, ashtë më përqen forma, zësi. Ishte prezantivi. Se ndoshta me ta pru. Edhe unë. Ti me tove dhe interesant qenge, si që ma po. Po, do bisedojmë tashun. Po ishte e fort. Mund të plasin tharë se qenge interesante, kështu, ashtu e qenge moshe bobi ti dhe po, interesant plasim. Ajo ishte bukur sepse unë thash ky qega nona se njerëz nga jashtë nuk na kanë perceptuar real si ja më mrena edhe unë thash qega mashtruesi më i omël të mrena edhe se kështu të bën magji kur buzëqeshi bëhet ajo brima në faqe e kështu edhe thash unë do jap kështu territor. Edhe po ne kur bashkë si na mërzit. E që shumë çfarë mërzit një për ndryshe edhe ka qenë edhe një rast interesant kur
u monu Juli kishe e prishi loja. Që të odhi ty në Po, që pishin. kishe odha në pishin. Po se pa i që thashun. Në fakt, unë isha me një nominim shumë të fort. Shumë të fort, pa. Ishte nominim shumë i fort edhe ti e pet që është nominimi i fort dhe Po unë isha isha gjithkohës i rrezikuar edhe morët i me një cep të prishe lojen se të qohen krejt, se është Po, puna pra. ushqim, ti s'ishe nominim. Jo s'isha. Isha unë e ishin disa të fort. Edhe të ngova më redhash. Ka drejt gazit e prishi lojen se Ishte puna se nuk lejoj. Aty filloi problemi. Nuk lejoj të futeshin po se në s'kishin pishin. cigare, Po. Edhe në qoftë se prishe loja, ngeleshin pa buxhet. pa ushqime, pa Po cigare. ndërkohë ti pa... bëhe shumë zhurmë jashtë për interesin e Po në spija asaj. cigare, ushtraja bëja Po. slega, ato, e mosha shpirtin Ishte me bukur. një kompleks. Edhe thash unë, hidhu Edhe në prime. Po Juli se kuptoj që të thash unë. Ajo, unë e po. Juli kujtoj se të tha Po, ai. dhe? E the ti Edhe- prime. Edhe në prime, ato, janë nesën kejt, ju mënu e marë primatin, kot. Po ke atë pastaj që një më të bukur është ajo që s'më shite, që doli video që ti s'më kishe shite edhe mbrapa kuintave, si thosh. Po. Edhe ajo është super, do më thënë se ajo ishte një moment që mu pastaj më dha për ty një super... Po, s'po, në do sana. Je djali bezës, kjo është e rëndësishme. Tani dësha me të pyetun për diçka që është ekskluzive. Kur ti do jesh i lidhur seriozisht me një gocë? Se vajzat presin. Po. Gjithmonë jemi në... Se kjo se po që është kejse. Gjithmonë jemi kejse për ndryshë është vajza e gazet se mos me ndojnë një qka. Shoqja ime rivale përjetësisht, vësa e mbu humbi një bast. Gjithmonë jemi në tentativ për njohje dhe natyrisht për me pas diçka serioze. Nuk e kam atë presionin që them u bon ata 30, Moshën. po, moshës, ose pse s'po munde me kriju Kush lidhje. është primariteti jo të ke një lidhje serioze? Të një lidhje Kush është më e serioze, rëndësishme? respekti, fillon nga respekti, mirë kuptimi, e pastaj Ndjenja. ndjenja e kështu me radhë, Po mirë, respektin ndaj tek një familjes e kështu. vajzë, po, ti e do, do më thonë, ti e do të ndjehet familja. Po, pa tjetër, duhet ndjehet familja, unë më rrit me një familje të shëndetshme, duhet ma respektoj. Unë i dua shumë. Faleminderit. Babajn, maman, motrën, faleminderit. vllajën, rinorin e kam zëmër, Faleminderit. rinor të du fort. Të duam edhe e para është që ti thash, por duhet të respektu edhe familja dhe natyrisht jena një familje që kemi harmoni, dashni me njëri tjetrin. Jemi në fakt 5 fëmijë, 10 nipa e mbesa, 4 djem një vajzë, edhe 2 prindë e mi, e jena familje e madhe. Pastaj rjedha shkon natyrshëm o gazi. Mirë, Respekti, po, duke mirë qenë se kuptimi. ti si themi idealin në momentet gjitha, unë e kam dëshirë të di për Po shumë e rëndësishme o gaz në një lidhje të ndihem shumë i lirë. Në momentin që, për marrë shembull, lidhja jote me bashortën Suelen, ju jeni shumë të lirë, shumë friendly, dhe mirë kuptoni njëri tjetrin dhe keni 33 vjet martesë. Edhe besim të plot. Besimi, ta thash respekti, Po besimi pra, jo, në një vend. këtu jam. Se Dhe besimi jep lirin. bravo, dhe në momentin që ki besim dhe ki lirin të ndihesh shumë mirë, Ndihesh si i kapur nuk në ndihesh krahas. dhe momentin mu që ma blokon atë lirin time dhe kthehet në pozitivitet dhe në diçka Gjithë toksike, nuk jam djalë që kaloj kohë me ex personën. Sakt. Personin, po. Liria është një nga elementet që ti e ke shumë të rëndësishme. Po. Edhe unë, kur kam qenë në moshën tënde, që isha në moment e zgjedhjes, lirinë e kam pas pikën e parë. Po ajo është kryesorja. Tani të tjerat rrjedhin vetë. Po ka ndryshu bre gazi, kohë ti me... Edhe se ka ndryshu ti prap, ja, unë shikoj që ti prap ke disa parime që ti jemi të gëzuar që ekzistojnë. është normale ajo. Ti e ke shumë të rëndësishme familjen tënde,
ti ke shumë të rëndësishme. Shive gaz, unë kam qenë në një lidhje që kam kriju diçka. Dhe kemi bo një fëmijë. Sakt. Unë gabimin e dytë në një familje Nuk do ta nuk do përjetosh. doja që ta përjetoja që të kem dhe një fëmijë tjetër larg meje. Sakt, Dhe kuptoj. të kem ato problemet që kam hasë që 7 vite, e Që kupton? ka ndarja. Po që ka ndarja, se shef djalin, ki probleme Sakt. me nanën e djalit, ose në këtë formë, dhe ti Kupton. pjekesh dhe nuk gabon. E kupton? Dhe je shumë ai përqëndrum në diçka që don ti me kriju. Dhe kjo ka qenë. I themi që jeta e shkollë, domethënë kur ti mëson një moment, ke fituar gjë tjetër se ke mësuar Vërtet. diçka. E vërtet. Unë të uroj veç mbarësinë e këtij jetë se je djalë Faleminderit. me norma, djalë i shkëlqyer, unë të du fort. Vlerësoj. Dhe të uroj që në këtë se shikon, unë them që gjëja më e rëndësishme në jetë është personi që do kesh në krah. Mbas atij personi, nëse ai është personi fiks që të ri, jeta bëhet shumë Shive, o gaze, jeta është moti e din më mirë se ne, se ke kalu gjithë shka një dhe je tepër i lexueshëm, i artikuluar, i dishme, njëri i suksesshëm familje, plus dhe në biznes. Dhe pa tjetër që unë e prej teje mësoj çdo ditë dhe të kam shumë gjanë për te, ajgareve, unë e marrë këshilla gjithmonë prej teje, një farë lloj mentori im në situata ndryshme jese dhe të thasë të kërkoj prej teje. Përgjigje, po është shumë e shkurt dhe në momentin që je me dikon të bëhet shumë e gjatë nëse vazhdon bëhet shumë e keq. Megjithatë unë se si do të me këta në rrugë, nuk e ke iden. Djemtja bëjnë o danosh, më thonë mu, gocat gjitha për këtë, o meriton, bëj fotot. Unë them, po mu, pse i bukur jam të unë, qa më ngon? Apo s'jam elegant. Edhe kështu. Në stilin të ndjenishi, gaz. Do të kënojmë në i kongë? Kënojmë në i kongë. Këtë kënojmë. Tu babaroka në këto momente, për ne, për ju e për gjithë. Brrrra! Krop! Për nut. Pikjat! Tishez. Bra! Gazinjo. Nuk e kam marr. Marr. Me u buci barbongo. Barbongo. Vajs për shmeri do e marr. Të ndoj mu nuk të sallo. Artist. Je gaz. Jena po si zak. Gaz podcast. Vëzët shkëtë, vëzët shpita. Na i marrin lekët. Nga kuleta. Nga kuleta. Pa. Arriva. Unë një gjë që pëlqen nga ty meriton, po duhet të ta ngacmoj çikë është që ti nuk pin një tip sportisti. Dhe e dyta nuk të pëlqen shumë jeta në për këto klubet. Të vërtet. Që është thashë edhe ma herët dhe sa humbi Boston Casey. Casey, po. Tha kur ki fillu ti me dal klube, thash s'kum dal. Tha jo ki dal, unë isha taku me ca mesh në një lounge. Dhe kisha, tha jo, hajde lidhëm e hupi, pa ka rëndësi. E humbi. Jetën e natës gaz nuk e du. Do më thënë të mikin e i makinë mu, me ky basti ju. Hajtë se ki kere bladis. Jetën e natës nuk e pëlqej për shumë arsye. E para është sepse kam qenë pjesë e jetës natës një formë ose tjetër me meqe dashamire dhe me muzikë. Të hup shumë kohë, energji dhe është shumë zhurëm. Dhe une desha jam në për studio duke punu po me emisionin, po me shtmire pera, po me kolege e kështu me radhë, duke bo dhe albume e punë të tjera. Dhe ato është energjia ime 100% dhe me zhurmën dhe me basin dhe nuk e pëlqej. Është pjesa e lodhes. Pastaj pjesa e imunitetit, se kur del ndoshta ti do 2 ditë marrësh vetë. Do 2 ditë me arë në vete dhe unë s'kam kohë me hup 2 ditë, edhe pse jam ndoshta ndonjëherë kampion i gjumit. Jo, dhe du gjumin shumë, po unë e planifikoj ditën në formën time. Do gjumin, po kur zgjohesh ama po, du me konë i disponueshëm dhe i fuqishëm në punë që du me i ba dhe ti kur je jetë natës
deshet përfshihesh deri në mëngjes. Të kam pas, kemi qenë. Dhe nuk unë kur dalë kam qef më knoq dhe nuk është që e preferoj. Sportin e pëlqej shumë, bokser të din që kam qenë, futbolist, po ashtu janë fotografit, karatist i vogël, Notin e ke qenë. notin e kam qef, po e bëj si gjithë zhabe. Po, fix, zhap komplet, ja. Sa e hudha t'je, më rrufiu, sa e hudha t'je. Edhe i pëlqej adrenalinat, motorrat, malin, gjëtsinë, kështu me radhë. Dhe këto janë arsyet pse unë se pëlqej shumë jetën e natës. Për juve që jeni të na po, ishim në Big Brother edhe vendosnim kujt m'ja lën emrin, dikujt Sultan, mu ma la Casanova, njonit Romeo si tham Pasha Janinës, Julit Qezari madh. po veti Sultan, a? Po, unë thash ty pastaj që gjodh, thuj atyre. Po, Sultana, si ka qenë? Sultan. Shkova e mora Eglin, e mora Julin, e mora vajzën. Romeon, e thash, Do m'luteshin mu. so shka prano, thash, gazi, thash, se mu ma dha, që nuk pranoj. Kazanov, thash, ty ti e pranove, Jul Qezar. Jul Cezarin e kështu, thash, s'po pranon Sultan, si, A që jam mushi meri, hajde, o si është ku i ka thonë, po si, ti e Sultani, okej. Se refuzova direkt. Ja. Unë kam shumë qef të bëjmë një lojë kështu bashkë. Një lojë me imagjinat. Jesë ngo ko i kohës moderne, këto momente, 10 minuta i ki kohë, për mbo qëka do që ti donë këto. Dhe gjitha ato do në besin ty. Më pyte mua, po? Po ty vëtë. Se unë ti më qove në Mars. Në plasht e toka. Unë vetëm do isha Julin Jul Dedën nga emisioni Fiksfar. Dhe do qoja prap ke Portokallia. Brënda 10 minuta dhe kryja. Jul, je i mirë. Respekt, Julin e jena shoj. Është vetëm për gallat. Po të kam pa me Julin që më trathove. Unë mbylla me Julin, që për 10 minuta Julin do e qoja ke Portokallia, do ishe nga Fiksfare. Edhe se je shumë i suksesshëm në Fiksfare, Jul, po qefi im, kam qef të qof aty kur pije birra me krikla, kur ishe Miranda, për shumë. Okej, e kupto veti. Tani, më thuaj mu, ti ç'do bëje për 10 minuta? Për 10 minuta? Gjetë goditur, se unë e gjeta. Për 10 minuta unë do jetoja si i martu me Egla Cen. Imagjinatën tënde për të pasur një fantazi për atë që ti për shkakun do e kishe gjë ëndër për ta realizuar. Ke miliarda euro, toka është e jotja, por ti ke teknologjinë, ke gjithçka që ti mund të zhdukesh, shkosh në një vend X etj, nuk e di, krijoj një imagjinat. Vesh isha shku me një ishull. Stop. Po. Tani jemi në ishull. Tani në tregon ishull, si do e dishe. Është ai deti, e ke parasysh Sharon e bardh. Kemi ca pisha, ca gjëra kështu. Jetë e funit më. Si çfarë do të kishe plus ishull më po? Me pas një ishull ato me pi, vajza. Po ti je vetëm apo dhe me mua? Ja më vetëm i. Çfarë të po? Çfarë dash? Po mytesh ndeti. Po. Atëre, unë mendoj që ndonjë gjë që ke merak vetë ta thush në mënyrë serioze, boring. Në fakt unë u kënaqa shumë, ishte një takim i joni jo shumë ndryshe prej ditëve tona, ku të rrina bashkë, na i kena ato gallatat tona, formën tonë, unë e turoj shumë suksese, ta du energjin që për cilë dhe që e ki, sepse asnjëherë nuk je negativ, nuk je njeri që të godet, ose kur të bon më një keq, ta godet pjesën e të qenurit, pse po një është keq, po më në është gjithmonë me të bot lumdur, je këtu për neve gjithmonë, edhe unë jam i lumtur që çdo ditë mësoj prej te edhe pa tjetër që je pjesë e rëndësishme jetës time se të kam mik shpije. Je dashuri ime. Du fort. I love you. Me meritonin gjithmonë kënaqësi.